Përshëndetje të nderuar teleshikues dhe mirë se keni ardhur në emisionin Kendi Ekspertit. Do qëndrojmë së bashku për rreth 60 minuta, ku sot do flasim mbi temën tonë të pensioneve. Do të kemi të ftuar në studio ekspertin e pensioneve, zotin Fadil Kepi. Për të gjithë ju të cilët keni një pyetje dhe keni paqartësi për sa i përket pensioneve, mund na telefononi në numrin tonë të telefonit 044 400 100 dhe do të jeni drejt për së drejti në studion tonë. Dua të falenderoj pafund të gjithë ju të nderuar teleshikues, të cilët na keni shkruar në adresat tona, në anë të Facebookut, gjithashtu me anë të postës sonë në adresës e Report Televizion Kendi Ekspertit për dërgimin e letrave. Sot do ta nisim me një letër, por përpara përshëndetemi me ekspertin ton. Përshëndetje zoti Kepi dhe mirë se erdhët. Të faleminderit Valbona edhe për prezantimin që bët emisionit. Gjithmonë jemi borxhli shikuesve tonë nderuar, të cilët unë i përshëndes. I përshëndesim dhe i falenderojmë që janë bërë pjesë e emisionit dhe me anë të letrave të tyre. Ndërkohë, do ta nisim me një letër e cila na ka ardhur nga Berati, nga një zotëri i nderuar, zoti Stefan Papa, na shkruan: në mars të vitit 1993, në moshën 57 vjeç, dora në pension me 60% të pagës. Ndërkohë, në nëntor të vitit 1996, në moshën 60 vjeç, mora pension të plot. Shtesën e pensionit të viteve 1993 dhe 96 nuk e përfitova. Dhe pyet zoti Stefan, a më takon kjo shtesë dhe cila është procedura që duhet të ndjek për të sqaruar zyrtarisht? Stefani dashur, meqense se jemi në ditën e parafundit të marsit, ju si vjet, në mars, keni plotësuar 25 vjet që e gëzoni pensionin. Juroj të gëzoni edhe për shumë vite, të kaloni moshën 100 vjeç. Si vjet ju jeni 81 vjeç. Ju sqaroj se në vitin 1993, meqense u mbyllën shumë qendra pune, atëherë doli një ligj i cili theksonte të gjithë shtetës shqiptarë, të cilët i kanë vitet e punës, por s'kan plotësuar moshën, meqense u shkurtuan shumë qendra pune. Përfshi, meqense po flas për Beratin, përfshi dhe kombinatin e tekstilëve në Berat, në Tiranë, kombinatu traktorëve, SMT, uzina, fabrika, që të mos ngilshin parog, ligji theksonte. Personat mund të dalin me dëshirë 5 vjet pare plotësimit moshës, kur vitet e punës i kanë plotësuar, me dëshirën e tyre dhe me dëshirën e qendrës punës. Meqense u shkurtuan vendet e punës, ju zgjodhët rrugën më të arsyeshme, më të logjikshme, që të mos qëndronit pa rrogë dhe pa pension. Prandaj, në vitin 1993, në moshën 57 vjeç, para se të plotësoshin moshën e pensionit që ka qenë 60 vjeç në atë kohë për burrat, ju dolet në pension me 60% të pagës. Në dosën tuaj të pensionit është një kërkesë e firmosur nga ju, që kërkoj të dalë me dëshirën time me 60% pagës dhe me dëshirën e qendrës punës, se kështu thotë ligji. Në vitin 1996, mas 3 vjetëve, nga 57 vjeç u bët 60 vjeç. Atëherë moret pensionin nga 60% u bë pensioni plot që ka qenë 70% në atë kohë, deri më 30 shtator të vitit 1993. Të gjitha shtesët e pensioneve nderuar, që janë bërë nga viti 93, e në vazhdim, ju i keni marrë. Përfshi këtu edhe shtesën e pensionit, që është bërë në vitin 2017 me datën 1 shkurt me 3%. Dhe parashikohet që brenda 4 muajorit të dytë të këtij viti të ketë përsëri rritje ose indeksim pensionesh, kompetencë e cilës është e Këshillit Ministrave. Ju mund të keni paqartësira, është e kuptueshme. Atëherë, unë mendoj, meqense ju banonin në Berat, mund të shkoni dhe të takoni drejtorin e sigurimit shoqëror në Berat, duke parashtruar shumë qartë ato që ne ke shkruar. Edhe po nuk u binde, mund t'i bëni edhe një kërkesë me shkrim.
Komisioni Tankimit pranë Drejtorisë Rajonale të Sigurimit Shoqëror. Njëshi, ka thënë Majakovski, është njësh. Kurse Komisioni Tankimit përbëhet nga 4 vetë. Është mazhorancë. Janë ekspert, janë specialist, janë financier, janë ekonomist me shkollë të lartë. Kërkesën do të bësh me shkrim, do të marrësh përgjigje me shkrim. Dhe në përsëri, nëse nuk bindesh, mund të bësh një ankesë tjetër. Komisionit Qendror Tankimit në Institutin e Sigurimit Shoqëror. Duke shpresuar se ju kam sqaruar, ju uroj shëndet mirë, ju uroj jetë gjatë dhe mund të na shkruash, mund të telefonosh përsëri. E përshëndesim zotin Stefan në këto momente, falenderojmë se si gjithmonë në ndjek dhe të gjithë teleshikuesit që në ndjekin. Ndërkohë, ne do me presim telefonatën e parë për ditën e sotshme. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Tirana. Nga Tirana. Cila është pyetja juaj për pensionin tuaj? Unë... Po? Zonjë, nga dëgjoni? Po, zonjë. Po. Unë desha t'i bëj njëm në kemp. Edhe në qershor bëj 60 vjetë. Po? Kempi më mbyllet në tetor, që maro. Pastaj unë duhe dhe 4 muaj që të bëj 60 vjetë e 8 muaj. Si mund të veproj unë? Do të marrim një përgjigje nga zoti Kepi në këto momente? Po, faleminderit. Ju në qershor thatë që bëni 60 vjeçe. Po. I nuk dilni në pension në tetore, zonjë nderuar. Do dilni në pension 60 vjeçe e 8 muaj. Pra, nuk i plotësoni 60 vjeçe e 8 muaj si vjetë. Se nga qershori deri në dhjetor, nuk janë 8 muaj, janë 6. Atere shkilet në vitin 2019. 2019 të gjithë gratë do dalin në pension 60 vjeçe e 10 muaj. Numëro, nga qershori që e 60 vjeçe, numëro 10 muaj. Do dalshin fund të prillit të vitit 2019. Ju do dilni pa tjetër në kemp në tetor të këtij viti. Me qëllim, duke uruar shëndet mirë, radh parë, kjo është kryesorja. Po në qoftë se data e pensionit 60 vjeç e 10 muaj në prill të vitit 2019, ju ze invalide e plot, ju keni drejt të zgjidhni o pensionin e pleqërisë, o pensionin e invaliditetit, cila shumë të dalë më lartë. Nëse më ndjek, do të bëj një pyetje. Sa shtesë mbi pension merrni ju në bashki? 3.300 lek apo 2.200 lek? Nuk është zonja. Në qoftë se merr pension të plot, pavarësisht se çfarë pensioni zgjidhni, në fund të prillit të vitit 2019, kur për pension të plot duhen 36 vjet e 8 muaj dhe mosha 60 vjeç e 10 muaj. Juve ju del pensioni i invaliditetit më i lartë, do zgjidhni pensionin e invaliditetit. Në qoftë se sigurimet shoqërore ju thonë që jo, juve ju del pensioni i pleqërisë më i lartë, ju do zgjidhni pensionin e pleqërisë, pra cila shumë të dalë më e lartë. Por pavarësisht se çfarë shumë do zgjidhni, pensionin e pleqërisë ose pensionin e invaliditetit, shtesa prej 3.300 lek të reja në muaj nëse merrni pension të plot i invaliditeti, do t'ju shtohet o pension të pleqërisë o pension të invaliditetit. Nëse je me pension të pjesëve në invaliditetit, shtesa nuk është 3.300, por është 2.200 lek të reja në muaj. Dhe këtë do ta marrësh përsëri mbi pensionin. Pensionin e merr nga sigurimi shoqëror 2.200 lek në muaj i merr nga bashkia mbi pensionin e plot. Unë shpresoj që t'ju kem sqaruar. Mos hezito të dalësh në pension, të dalësh në komisionin mjekësor të caktimit të aftësisë për punë tetor. Në qoftë se mosha 60 vjeç e 10 muaj në prill të vitit 19, nga neglizhenca juaj, se kujto se s'duhet me dalë në kemp, nuk ju ze invalide, se si e paraqit. Pensioni të invaliditetit të shprerë, 33.000 lekë të shprerë. Ju sugjeroj që një muaj para se të plotësoni kushtet për dalë në kemp, në Tiranë në rrugën Muslimshyri, shkoni dhe konsultoni me mjekët e kempit të
Drejtorisë Generale Sigurimit Shoqëror në rrugën Muslim Shyri, janë 3 mjek, njëri më human se tjetri, dhe me eksperiencë të gjatë në punën e tyre. Dëshiroj të mos ndodhi. Asnjë ankesë nuk kam nga një atë, tek mu vijnë shumë letra. Nga kempet e Tiranës, kempi i Sigurimit Shoqëror, nga kempi e Pror. Nga kempi e Pror, ka mund, ka dhe Ministri i Shëndetësisë, ka dhe drejtori i përgjithshëm. Nga kempi i Tiranës, jo. Ta dallojmë të mirën nga kjo ashtu siç janë notat. Nota 10 me notën 5, të dy e kalojnë klasën. Pa i me 5 që e kaloj. Ky me 10 shkon në universitet. Punë mund ta bësh si duash. Nota, në thonjza, edhe fëmijët i vënë prindërve. Nuk vënë vetëm nota mësuesit. Edhe nxënësit i vënë mësuesve edhe pedagogëve. Mirë, shpresoj të jetë sqaruar. Zonja, ndërkohë do hidhemi tek një tjetër letër në këto momente për t'u alternuar dhe telefonatat e letrat, pasi kemi shumë letra në studion tonë. Duhet të hidhemi tek letra, ndërkohë letra e cila na ka ardhur një pyetje nga disa teleshikues, pyesin: a njihet vjetërsi pune për pension, periudha e kryerjes së dënimit për motive ordinare? Po, është kuptueshme. Në burgjet tona s'ka dënime për motive politike, po ka për motive ordinare. Atëherë, lidhur me këtë, ka një libër me titull Përmbledhje e plot e legislacionit mbi sistemin e burgjeve dhe të paraburgimit. Ky botim është financuar nga Bashkimi Evropian. E theksoj, është financuar nga Bashkimi Evropian. Prandaj, edhe për të burgosurit, duhet me i trajtuar sipas Kushtetutës së Republikës, sipas ligjeve tona, po edhe ligjeve ndërkombëtare. Edhe ja kush është legjislacioni, i lutem Kamrës, ju falenderoj shumë për kujdesin tuaj, zmadhojni. Ja ku e kemi? Po, ngre pak të lutem që të shikoj që është financuar nga Bashkimi Evropian. Është këtu në fund. Do kapim Ma nxjerr pak, i lutem pak, të falenderoj shumë. Regjia ju përshëndes, regjia edhe pak. Po, këtu në fund thot. Ja ku jemi. Çfarë thuhet në këtë legjislacion? Është një ligj me numër 8328. Po. Të miratuar me 16 prill të vitit 1998. Edhe 15 ditë mushën 20 vjet. Dhe është dekretuar nga presidenti i Republikës, zoti Recep Mejdani, me 30 prill të vitit 1998. Çfarë thuhet në nenin 34 dhe 35 të ligjit 8328 që është botuar në këtë legjislacion? Thuhet kështu: puna në burg nuk ka karakter dënimi, por shpërblehet. Puna organizohet nga drejtoria e burgut, brenda dhe jashtë institucionit. Gjatë vujtjes së dënimit me burgim, nuk mund të detyrohen të punojnë të dënuarit që kanë plotësuar kushtet për pension pleqëria, invalidët dhe gratë shtatzëna. Zgjatja e punës nuk mund të kalojë kufit e përcaktimit në kodin e punës që është i njëjtë, si për të dënuar për motive ordinare ku punojnë, ashtu edhe për të tjerët që largë zot kur mos hyftë në burg. Puna është me shpërblim dhe përfshihet në vjetërsinë në punë për efekte pensioni. Kështu shkruhet shumë qartë, shumë bukur. Por me qenë se drejtorët e burgjeve ndrohen shpesh, unë do t'i sugjeroj që vetëm ta lexojnë me kujdes këtë legjislacion. Por t'jenë tepër të vëmendshëm. Bashkëpunojnë edhe me drejtorinë e financës. Se po i the që do punosh, je i detyruar t'i paguash dhe kontributet e sigurimeve shoqërore. Dhe në këtë rast, puna e të burgosur për motive ordinare u quhet vjetërsi pune për efekte pensioni.
duke bashkëpunuar me drejtorinë e financës, kur ai të lirohet nga burgu, do marrë vërtetimin që është dënuar katë, mund t'jetë dënuar për 5 vjetë e për 3 vjetë ka punuar. Jeni detyruar t'i paguni kontributet të sigurimit shoqëror. E kuptuam. Edhe unë ju falenderoj. I përshëndesim të gjithë ata të cilët janë duke na ndjekur në këto momente dhe drejtuesit e burgjeve. Ndërkohë, do hidhemi tek telefonata e cila është duke na pritur dhe falenderojmë. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Mirë se u gjeta, përshëndetje. Përshëndetje. Cila është pyetja juaj për zotin Kepi dhe nga cili qytet na telefononi? Pyetja ime është kjo. Cila? Telefonoj nga Tirana. Po? Gruaja ime ka mbushur moshën më 20 shtator të 2015-ës, 60 vjet e 2 muaj. Po? Kur i paraqita dokumentat atje, Po? libreza ishte duplikat e lëshuar 99-ën. Nga ndërmarrja bujqësore leva në sektori shtyllës. Po? Dhe më thanë me që libreza, jo, kemi kontroluar, thanë dhe, vitet nga 75-90, ekzistojnë me korrigjim, kështu që titullet i drejtor gjykatës. Po? Unë ju drejtova gjykatës dhe para 1 muaj fiks, bashkë i qova 2 dishmitarët dhe i verifikuan dishmitarët që ishin nga shtyllas dhe kishin librezat që aty, kishin punë atje, se kemi qenë të internuar në shtyllas. Mbas 2 vjet e gjysëm, zonja Anila Capo na erxoi gjykën dhe nuk na i dha 15 vjet të punës. Që ne kështu që gruaja ime është nuk madhe. Si mund të veproj tash unë? Në këto momente do të marrim një sqarim nga zoti Kepi. Zotëri nderuar, në qoftë se ke humbë gjyqjen e shkallës së parë, nuk është faj sigurimi shoqëror. Konsultohu me një jurist edhe mund të çosh në gjykatën e shkallës 2. Një gjë do të keni parasysh të nderuar shikues. Kur thot librez duplikat të lutem. Një gjë të keni parasysh të nderuar shikues edhe ju që na telefonuat. Kur thot librez duplikat do më thonë që originali ka humbë. Originali mund të ke gjetë një person tjetër. Po. Edhe boll njerëz kemi ne me njëjtin emër në të njëjtin mbiemër. Pra ju lutem shumë. Nuk zë shumë vend libreza e punës. Ruini mirë. Se shiko që dalin pasaj, është caktuar me ligj. Po që duplikat do të vrekot një nga germe parë deri ke germe fundit. Zotëria, si mas të regullave, edhe unë pëtë ishe drejtori sigurim shoqëror, dhe thoshe shkom gjyq me dëshmëtar vërtetoj. E ke humbur gjyqin, nuk është faj sigurim shoqërore. Atëherë ç'do të bësh për të kërkuar drejtën tënde? Nuk të mohohet asnjëherë. Shkon në gjykatën e shkallës 2 e i thuaj. Për hall njerëzit shkojnë në gjykatën e shkallës lartë. Unë s'jam për të çuar njëri në gjyq. Se i shkojnë njerëz e pensionistëve, i shkojnë jetën në përgjyqje. Në përgjyqje në përprona. Por ndodhi që ti e humbe, edhe ato nuk kanë fituar, sigurim shoqëror në mund të ankohen gjykatën e lartë, ama një jep një këti, se e di unë që i ka humbë. Kjo është përgjigja. Mirë, ne falenderojmë telefonuesin, ndërkohë me presim të tjera telefonata në numrin tonë të telefonit 044 400 100 dhe do t'jeni me njëherë në studion tonë. Një përshëndetje shkon dhe për gjitha ata të cilët janë duke na parë në këto momente në linkun tonë shqiptaria.com, i falenderojmë si gjithmonë na ndjekin dhe na shkruajnë. Përshëndetje. Po ju të gjoj këtu në televizion, jam nga Fieri dhe unë. Përshëndetje, lutem ngrijeni pak zërin. Por edhe unë interesohem për vitet e pensionet, për vitet e pensionet bashkëror dhe shtime. Po. Ajo ka 3 vite në kooperativ, 8 vite në punë shtetit, 4 vite në thanë të paguaj me kemi paguar 2 milion lek.
edhe kur i doli pensioni, i doli 36.000 lekë vjetra pension i ullë të fshati. Po. Duke punua në fshat 3 vite e gjysëm kur ka qenë vajzë. Të tjerat i paguam, ka punua në rrugë bazament në naftë, edhe në thanë që paguani dhe 4 vjetë që du dali pensioni 68.000 lekë. Si përfundim, 36.000 lekë të vjetra. E kuptuam. Do të konsultohemi në këto momente me zotin Kepi. Të lutem, kur ka dalë në pension, a mund të më thoni vitin? Ajo ka dalë në pension në ka një 4 vjetë, 5 vjetë, në 2012 më duket. 2012 një dashë i thonë 6 vjetë, nuk i thonë as 3 as 4. Mirë, do të qërë jonë. Po 60 vjeqe, i zuri pensioni rregullisht, edhe kam bredhur, kam pyetur këtu, bërë dhe një kërkes këtu në komisionin e asaj, nuk ma këthën përgjigjen fare. Mirë, sa ko ka që e ke bo kërkesën? Kërkesën? Po. Po ta shtim më thanë mua bojnë e fundit, ka një muaj e bëra kërkesën, unë edhe s'ma kanë këthyrë, tjerë ju shenë këthyrë, muaj ju shfare. Po, e kuptova, ka 6 vjetë që ka plëcuar moshën 60 vjetë në 2012, mas 6 vjetëve u këtova për të bërë kërkesën, mirë bonë, nuk parashkruat, mirë është të kështë bo 60 vjetë që i muj, po nejse, pritë 6 vjetë, i dëruar i futuri, do të lidhesh me drejtorin e sigurime shoqërore në Fierë, zotin Oldashi, edhe do t'i thuash që mi e përgjigje. Si mas një udhëzimit të Institutit Sigurime Shoqërore në Tiranë, të Këshillit Administrativ. Dhe Këshilli Administrativ është kryetar, ministri i financave. Pra, është një rangu më të lartë se sa drejtoria e institutit. Thuat që përgjigjet do të kthehet më në 30 ditëve. Numra 30 ditë, shko edhe këtë ditë e i senant, shko thuj Oldashit, unë kam bojnë një kërkes, të lutem du përgjigjen. Përgjigja nuk do të vjerë me firmën e drejtorit. Kush do qofta i? Do të vjerë nga i komision që është me specialist. Qofse prapë zbindesh, do t'i bësh një kërkes komisionit qendror tankimit në Institutin e Sigurimit Shoqëror. Zotëri nderuar, me sa kuptova unë, në vitin 2012, ju keni pas me pak se 35 vjetë punë. Edhe sa me pak vite punë të kesh, aq me vogël dhe në pension. Ne dum, vite punë e pak e pension shumë. Nuk bëhet ashtu. Kush ka shqyqy që ka pas 15 vjetë, që more pension, aq sa mori, vogël është. Po të kishe pas 14 vjetë e 11 muaj i senondis, s'ke që do morë pension fare. Derë shkoshim gjukat, por do merë që pension vetëm në moshën 70 vjeç do merë të bashkërti juaj. Prandaj të lutem, o me në telefon drejtorin e Sigurimit Shoqërore, nuk është antar i komisionit, po komisioni varet një, ajtë thonë mblidhuni dhe shikoni këtë. Se ka bo kërkesë më s'kalojnë në fatat. Por, derisa s'kan kalu 30 ditë Sigurimit Shoqërore janë brenda afatit. Ju përshëndes. Ju uroj që komisionit vendos në favorin tuaj. E përshëndesim, ndërkohë me presim një tjetër telefonat. Përshëndetje. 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 Përshëndetje, zë. Mirë se erdhët në studio. Mirë se gjeda, jo përshëndet shumë. Unë jam një qytetare nga Vlora, jam naftëtare. Po? Problemi është se unë i kam 38 vjetë të derdhura e pas 1-2 muaj. Po? Por këta të firmës Armo, jam e kompanisë Armo, na i kanë shpërndar te i dhe pa paguar pagat, na i kanë bërë qika ato kontributet e Azerbajxhanit. Tani, këto vite që na deklarojnë, ne ndërkohë Armo e Vlorës ka qenë pa punë, na deklarojnë në punë, si vete puna e pensionit të këtyre, domethënë. Se unë jam 60 vjeçare, dalë në 29 shtator me këto 8 vitet Edi Ramos, pa marrë parasysh ato të statusit, domethënë, që s'është ka dalë akoma. Mirë. Nëse mundeni... Do të konsultohemi në këto momente me zotin Kepi. Urdhro? Do të marrim një përgjigje nga zoti Kepi në këto momente, zonjë. Faleminderit shumë, e falenderoj. Faleminderit juve. Zonjë nderuar, vitin e kaluar me 2 shkurt, ka dalë një ligj me numër 8, fraksion 2017 për statusin e naftarit.
më vonë, mas 2-3 muaj, doli në vendim qeverie për mbështetjen të ligjit për statusin e naftarit. Dalin burrat në pension plot 60 vjeç, kur kanë 30 vjet punëgjese, nga këto 25 vjet në naftë, gratë dalin 55 vjeçe, kur kanë 25 vjet punë, nga këto 15 vjet në naftë. Kërkesën do t'ja dërgoni komisionit për statusin e naftarit në Ministrinë e Energjetikës në Tiranë, si që kanë bo gjithë naftarët të tjerë që i plotësojnë këto kushte. Qoftë se do sqarime më të hollësishme se si bën të kërkesa, janë 2 burime. E para, në atë qendër pune, ku ke punuar? Qoftë se qendër pune nuk funksionon. Atëherë do të shkosh të marrësh udhëzime në drejtorinë rajonale të sigurimit shoqërore, jo se kanë detyrime sigurimi shoqëror për status e naftarit. Sigurimi shoqëror kanë detyrime për ato naftarë të cilët kanë dalë në pension. Dhe libreza e tyre punës është në sigurimin shoqëror. Po. Tjerë që janë në moshë të re, siç tha zonja, janë 50 vjeçë, vetëm statusin e naftarit mund të bësh. Librezën e punës e ke, shko ka qendër punës ose tek drejtoria në të sigurimit shoqëror. Të sqarohesh. Në qoftë se e ke bë kërkesën në Ministrinë e Energjetikës, do t'i bësh një letër. Është një komision qendror atje. Aty ku është ministër zoti Gjiknuri, është edhe një zëvendësministër i ri, i cili ka punuar në naftë. Ishte një zëvendësministër që ka qenë drejtor minjere, ka qenë kryeinxhinier minjere, njëri i palodhur atje ku ka punuar. Tashti është një zëvendësministër tjetër që ka punuar naftar. Po të shkosh në Ministrinë e Energjetikës përballë sahatin Tiranë, ju garantoj që nga 5 vete që janë në komision, të 5 kanë punuar në naftë. Njëri mund të kenë kryeinxhinier, tjetër inxhinier, tjetër specialist. Por edhe zëvendësministrin e kanë naftar që ka punuar në naftë. Do marrësh përgjigje sot. Pa dokumentet tuaja unë s'jam në gjendje, i ke plotësuar kushtet, as e ke plotësuar kushtet. Edhe me t'i lexu, unë s'kam qenë as 10 ditë antar i Komisionit të Naftës, sepse s'kam punuar në naftë, se do futem unë kote, legjës në fut njëri. Po edhe më thonë unë s'shkoj. Kur s'jam i zoti me botë, po pse të shkoj kot? Shpresoj që telefonata të jetë sqaruar, ndërkohë më presim një tjetër në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio. Jam një telefonuese nga Elbasani. Faleminderit, mirë se erdhët në studio. Lutem ngriheni pak zërin. Po? Ju lutem mbajini mirë telefonin zonjë, pasi nuk ju dëgjoj mirë në studio, dhe ngriheni pak zërin. Edhe e kam probleme që me konfuz, e kam zirë që nuk është jashtë për punë, dhe e kam marrë nga Tirana. Po? Dhe i drejtojnë për komision, nëse du të pyes, nuk e di, fiton apo se, jo, a i ka dhe 14 vite siguracion, që nga 2004 dhe 2017. Cila është mosha e bashortit, zonjë? 25 vjetë. O zoj, po, nuk ka mundësi të flasë burri direkt? Ku shkoj, këta koj? Nuk komunikon fare. Është vetëm me shkrim. Ju lutem ngriheni pak zërin në studio, zonjë. Edhe njerë, mund t'i përgjigjeni pyetjes së zotit Kepi? Është 25 vjetë. Jo, më jo, të lutem. Si me tokë nga 2004 e kuptuam, zonjë. Zonjë, të lutem, du burin tu në telefon t'a pys. Kur që mund është ti, dilti në telefon. Nuk e kam fare, thë. Ko është burri mi? Nuk komunikon, do vetë të shkush. Nuk komunikon. Atëhere, po, kështu thuaj që në fillim. Po. Atëhere, zonjë, do të marrish sqarim nga Komisioni i Mjekësor i Caktimit të Aftësisë për Punë në Elbasan, pse si e kanë dhënë ato pensione invalid, sy e kanë ata. Ato mjekët e Komisionit Mjekësor të Caktimit të Aftësisë për Punë. Dhe do të thonë arsye,
Qoftë se si e dakord, do t'i bëni po nëpërmjet kempit të Elbasan një ankesë Komisionit e pror të ankimit në Komisionin mjekësor të caktimit të aftësisë për punë në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Po. Komisionit qendror të ankimit në Institutin e Sigurimeve Shoqërore. Rregulli është ky. Përveç të tjerash, për të marrë pensionin invaliditeti, duhet 5 vite të fundit ai të ketë 1 vit punë. A ka punuar 5 vite të punë të sigurisë? Ai ka vetëm 1 vit i gjysmë ushtri dhe nuk ka punuar. Nuk ka punuar. Po. Mos u lodhni kot. Shkoni bëni, të kërkoni ndihmë ekonomike në bashki. 1 vit e gjysmë, gjithsej, në moshën 46 vjeç më duket se ishte. Ligji thot në 5 vjet do të kesh 1 vit punë. Ai ka 30 vjet që s'punon. Mos u lodhni kot. Ai ka paguar kontribute nga 2004 në 2017, zoti Kepi? Tani, a tha që ka vetëm 1 vit, vetëm 1 vit e gjysmë që ka qenë ushtar. Ka 14 vjet siguracion dhe 1 vit e gjysmë ushtri. Mirë, doli ndryshe atë, 15 vjet e 5 muaj. Në 5 vitet e fundit ka po siguracione? Nga viti 2018 hiq 5 vjet, deri në vitin 2013 ka po siguracione? Po. Ka po siguracione. Atëherë do marrësh përgjigje nga Komisioni e Pror i caktimit të aftësisë për punë në Tiranë. Nga Komisioni e Pror. Do marrësh përgjigje zyrtare. Duhet, vetëm kaj doje që se komision nuk ka dalë, tani e kam në prill. Në prill do dalë në Elbasan apo në Institutin e Sigurimeve Shoqërore? Në Elbasan, komision del në prill. Në rregull. Unë shpresoj, me këtë gjendje shëndetësore që më the, do ta marrish kempin pensionin e invaliditetit nga Komisioni i Elbasanit. Po nëse del ndryshe, se shumë ndodh mu. Gruaja sqaron për burrin, burri sqaron për gruan. Edhe një ditë me lexote burri që gruaja ime ka punuar. Ai ka probleme sepse ka edhe pik gjaku në kokë. Mirë, falenderojmë që bëhet pjesë e unë t'i kuptoj ty problemet. Po i herë më thu ka punu 1 vit e gjysmë gjithsej. I herë më thu ka punu edhe 14, ka punu 3, unë s'kam as i dokument për para, as për 1 vit e gjysmë, as për 14, edhe unë nuk lëshoj fjalët kot me zoj. Po, urdhroni. Unë punoj me këtë, edhe me ligjin që i them drejtorisë burgjeve zbatojni. Po do të zbatojnë edhe drejtori burgjeve, do të zbatojnë edhe sigurimi shoqërore. Kur ai ka punuar në burg. E përshëndesim telefonuesën, ndërkohë më presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. E kemi telefonatën në studio? Po. Përshëndetje, zotri. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Tirana. Nga Tirana. Cila është pyetja juaj për pensionin tuaj? Ju lutem dhe moshën gjithashtu. Pyetja ime për zotin Kepi. Po. Është, unë jam një ish ushtarak. Po. I them ish ushtarak se marr një pension minimal, se jam në punë pra të marrëdhënie pune. Po. Jam në moshën 60 vjeç. Edhe du 5 vjet dal në pension. Tani, unë edhe pse jam në marrëdhënie pune, jam në një institucion që sipas ligjeve të shtetit duhet të jem ushtarak prapë. Por nuk më njihet ushtarak, më njihet civil dhe marr dhe pensionin minimal nga ushtria që kam punuar. Po. Tani dua të di prej zotit Kepi. Në ndërmarrjen ku unë punoj tani, sipas ligjit duhet të jem ushtarak, se thot shërbimi kontrollit të mrenshëm të policisë së shtetit, të burgjeve, të gardës e të gjitha që janë këto, bëjnë pjesë të ushtarakët. Po i vërtet. Atje ku jam unë tani nuk na quajnë ushtarak. Si veprohet në këtë rast? Lexove atë rresht që të lëvërdis ty. Të tërgojnë të rreshtin tjetër ty që ta hedh poshtë këtë që theti. Po? Në nenin 14 të ligjit 10.142. Po? Datë 15/5/2009. Po? Botuar në fluturë zyrtare 87. Po? Më dëgjot është. Personat të cilët kanë dalë
me pagesë kalimtare 2 vjetë. Po. Dhe pastaj kanë marrë pension të parakoshëm për vitësi shërbimi. Po. Nuk kanë të drejtë të punëson më ushtarak. Asë në forcat amatosura, asë në policinë e shtetit, asë në policinë e burgjive, asë në policinë e zjarfikseve, asë në gardën e Republikës, asë në reshtën e funit që lexova ti, në shërbimin e kontrollit brendshëm. Në qoftë se punëson si ushtarak, të pritet fare pensioni i parakoshëm për vitësi shërbimi. Në qoftë se punësosh në punë tjera, në bashki, qoftë se punon në shkollë tjera, përse jep tazem një shkollë, po t'jesh inxhinier mekanik, jep për kurse private të shoferëve. Ose të merr një firmë tjetër. Në këtë rast, ty të bëhet pensioni i parakoshëm për vitësi shërbimi, sa një pension bazë, pension minimal që thatë ju, aktualisht 12.800. Dhe atje ku punësosh, do të pagush kontribute të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Shteti të siguron për pension minimal, edhe atje do të sigurosh në sektor, në punë shtetërore se private, po jo ushtarak, në këto pozicione që thashun. Futu po deshe ke policie private në për banka. Po. Në këtë rast. Të kuptova drejt, zoti Kepi. Jo, prit se s'ka mbaruar. Po. Ashtu. Ka shumë ushtarak, të cilët të dalin në rezervë o lirim, në moshën 27 vjetë burat, kur kanë 15 ushtarak efektiv, me 15 vjetë pa i ditë nuk del, dhe femre 22 vjeqe kur kanë 12 muaj. Mirë për bënë në fshat. Këto quen të vetë punësuar në fshat. Përsëri i bëtë pensioni, sa një pension minimal, dhe kanë drejt të merën bëbujsi, me blegturi, me blet, me qëfar të dojë qefi atyre. Kurse me një ligj tjetër 8.097, datë 13.9.1996. Deri me datën 30 qershor 2009, thojte, në qoftë se ushtarakët kanë tokë, u pritet pensioni fare. Në 2009, jo, nuk u pritet pensioni fare, kur vetë punësohen bujësi. Ushtarakët pra bankohen. Ushtarakët marrin pension suplementar një kapter, me disa vjetë, me 20 vjetë, që ka punu ushtarak, merë pension më shumë se i profesor universiteti. Pra bankohen, le të ankohen, ata unë spjegoj ligjit. Kë është ligji. Dhe edhe he po të përsëris. Më shkojnë dërmend që sigurime shoqërore, ti punësosh ushtarak, merë edhe pensionin, merë e parakoshëm, edhe rrogën si ushtarak, edhe në sigur. Të kuptova, zoti Kepi. Ma mirë se të mutosh merë ledzo ligjin, në qofë se nuk e ke, nesër me qësë e nga Tiranën, merë ledzo ligjin. Në qofë se nuk e ke, ta komi bashkë nesër në qarë orë të dushti, ta japë të ledzo, ta ledzojmë bashkë. Pimë dhe kafe bashkë, edhe ledzoni ligjit për para se kështu se sigurim shëqore i kontrollojnë të punë. Të kuptova drejt. Një dhe dyta, ti vit për vit të lëshon një deklarat që nuk e fut në punë. Jo, të kuptova drejt, zoti Kepi. Është kuptuar telefonata, ndërkohë. Jo, të kuptoj. Ju përshëndesim zotrim. Do të bëj një pyetje të vogël. Te pensioni suplementar, a paguën sigurime ati ku kam punuar, unë për shembull garda apo policia e shtetit? Jo, i paguën buxheti i shtetit. Se unë ati ku marrë rrogën, unë ati e paguaj sigurime. Po këtu tek pensioni që marrin, po pa tjetër, pensioni minimal e paguën buxheti i shtetit. E paguan. Ti tjetër, ti do pagush se me rrogën e teti. Po. Pa tjetër. Ne i themi një pastruese më burë dhe paguaj kontributin sigurimor shoqëror. Ne i themi një gruaje që punon në fasone, apo në rrobiqe që u del shpirti, që as lejtë zakonshëm nuk i japën, as shtunë as djelen nuk i japën. Pa inspektorati shtetëror i punës në Shqipëri fle gjumë, se do të mbylli atë të këpucëve. Do të mbylli atë të rrobiqepsisë. Që edhe raportet mjekësore nuk i paguan. Edhe thot marim rrogës e inspektorati shtetëror i punës.
Të vinë me mua të inspektorat shtetëror të punës e të çojnë atje në për rrugë gjepsira, në për ato të kputzëve. Që janë të detyruar të i paguajnë me pagë në milion 24.000 lekë. Pa ankohen shumë veta, nuk na japin 24.000 lekë. Po të paguash kontributet e sigurimit shoqërore. Po të paguash edhe detyrime tjera që kanë, atë ngelet shumë pak për të shkuar në shtëpi, po s'është fajtyri 24.000 lekë është pagë minimale caktuar nga shteti. Ishte 22.000, vjet me 2 maj u boj 24.000. Shqyr që u boj 24.000. Por ato private nuk e lexojnë mirë kodin e punës. Ligji thot kodin e punës duhet të jetë në hyrje të qendrës punës, që çdo grua ta lexojë, se mund të jetë shtatzan. Do të shkojë të vizitohet, do bëj analizat. Prandaj shikoni edhe ju i qik mirë këto, shiko, shumë veta e kanë pre fshatin. Duan si ushtarak edhe pension minimal nga sigurimi shoqërore, duan të marrin edhe pension se janë punësuar diku, duan edhe përsëri, doli si ushtarak, duhet prapë punësohet si ushtarak, edhe pensioni nga sigurimi shoqëror, jo më shpirt, jo. Merrni lexoni ligjit. Siç e the vetë, ka shërbim kontrolli të shtetit, ka edhe instituti sigurimi shoqëror që kontrollon këtë punë. Ka shërbimi kontroll, merrni pa edhe kontroll shteti. A vashni? Ndërkohë, do më presim një tjetër telefonat në këtë moment të zoti Kepi? Po, patjetër. Përshëndetje. Alo? Zonjë, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Ju na telefononi nga cili qytet? Ule pas, nga Tirana. Nga Tirana. Ju lutem na dëgjoni nëpërmjet telefonit dhe jo nëpërmjet televizorit pasi interferon në studio. Po. Cila është pyetja juaj për zotin Kepi? Po? Du të thënë që fillim, burri im ka qenë invalid, kështu me ka pasur veshkën, për i 15 vjeç në pension, kështu me kem, më falë, se kam pak emocione. A ke burrin aty mi? Të lutem, o zoj, të lutem. O zoj. Kemi një pyetje nga zoti Kepi, zonjë. Moj zoj, se po në dali gjithë gratë në emër të burrëve, më jetë burrin të bisedoj direkt. Kurse pyetjen tjetër kam këtë. Ta dëgjojmë, sepse zonjë, ju lutem, nuk e di nëse e keni bashortin afër për të na e kaluar në telefon dhe për ta bërë ai pyetjen për sa i përket pensionit të tij. Po, pastaj kam pyetjen tjetër. Zonjë, edhe njerë, ju lutem, ju na dëgjoni apo nuk na dëgjoni nëpërmjet telefonit dhe televizorit gjithashtu? Kemi një pyetje për ju. Ju bashortin e keni afër? Desha me thënë këtë. Le më të flasit. Okej. Desha me thënë këtë pyetjen tjetër. Ka 3-4 vjeç që duhet me dalë në pension. Ju lutem pak zërin në studio. Edhe nuk me marrin në punë. Më kanë pas trajtuar me ndihmë ekonomike që 92-shin. E deri sot, tani nga që burrit ja hekën kempin, atëherë ka shku polis privat me siguracion, edhe nga që ato i thonë se gjoja ke 350.000 lek, 60.000 lek rogën, a i meri 190 gati 200, edhe nuk kam pas kume, më kanë hek nimin ekonomike. Më punë se më kanë marë, edhe sësi do tjetë ju nuk e di. Me 190.000 lek vjetra. 14. Kemi ndonjë pyetje, zoti Kepi? Zonjë, të lutem. Me dëgjon? Po. Ma jep burrin telefon. Me të dhëmë burrin telefon? Po pra, të mi shpjegoj burri këto. Se nuk e the të saktë zonjë, po më jep burrin. Përshëndetje. Po. Zotri, mirë se erdhët në studio. Gjitha. Kemi disa pyetje nga zoti Kepi, ju lutem mund të na sqaroni dhe problemin tuaj. Me Fadilin kisha qef me pyetjen. Patjetër. 15 vjet, me invalid grupi 2, në grupi 4, do në grupi 2. 15 vjet. Pasaj ma hoqën ata kempin, se si kishte regulorja, do që në kafe, dëgjohu. Po tani, a je në pun, a je invalid? Të lutem, a je në pun, a je invalid? Jo, në pun jam. Je në pun? Po invalidi grupit 4 tje? Jo, më hoqën.
Të hoqen. E ka neshur. Po qa kërkon të ishe invalid, kjo bonë më mirë, edhe u futën punë, sepse invalidi nuk është i përjefshë, i jetëshëm zotërin ndëruar. Invalidi jepet kur je smur, shtronë spital, radiografia, analizë mjekësore, thonë të marrë shkemp, edhe shkon ke mjekët e sigurim shëqorës të gjdo qarku, të gjdo rethi, edhe thonë po do marrë shkemp, vizitosh vit për vit, vit për vit u shërove, shikju u shërove, e kalove nga invalidi grupit 2 që s'mund punoshe, në invalid të grupit 4 që mund punoshe 6 orë, ose në punë të letë, ose në profesion. Ta shti të hoqen farë dhe jenë punë, që kërkon të shti, do më bojnë invalid prapë? Qëfar kërkoni? Po në dhe ati të puna për shumë nuk flasëm do të, se po folë të që në puna. Në vërtet e ime ne kemi 360.000 lekë. Sa e keni rogën të lutem? Rogën bruto dhe neta, mi thuj që të lutem. Zotri? 200.000 lekë. 200. I ke neto 200? Ne. Atere, bruto është 220. Apo jo, apo e merë me shumë bruto, se sa e ke rogën bruto, nuk ta thonë ty e ta sa e ke rogën? Mirë, Zotri, jeni duke në e gjej unë sa ke rogën, më thuj emrin, mbi emrin dhe ku punon. Po me siguracion jemi. Urdhëro? Zotria thotë jemi me siguracion. Unë mendoj që më mirë është sigur të takohesh edhe për të sqaruar duke kemi, sepse kemi edhe paqartësi për sa i përket kthimit përgjigjeve që na jep zotria. Zotri nderuar, thënjet e grus tuaj, me thënjet tuaj nuk përputhen dhe të dy jeni të pasakt. Të lutëm, nëse do shkosh ke drejtori ose ke shefi financës, të jo marrish zyrtarisht sa e kam rogën, do të takomi bashk, edhe do vim unë ke qendra jote e punës. Edhe do të shikoj atë që ke firmos ti. Në bank apo aty, se sa ke rogën, sa është paga neto e sa është paga bruto. Në qofë se ju e ndjeni vetën të paaft, në çdo kohë nderuar, ti ke drejt i drejtor spitalit prap. Isha mirë, u bo në keq. Në kemp nuk është e thonë që të pritet për gjithmonë. Përmësot gjendje shënësore, hiqet kempi. Përkëjsot gjendje shënësore, e merë prap. Unë do të vitë shikoj firmën, sa lek merë, bruto dhe neto. Merë vërtetimin nga drejtori, apo nga shefi financës, me merë mund telefon, edhe të shofu një herë, do vim bashkë pasaj të shikoj. A i dakord kështu? E përshëndesim edhe zonjon, edhe zotrin të cilët u bën pjesë e emisionit tonë. Ndërkohë, Pa tjetër, si që në shodhi e nga Berati, litë visë di javë të më sjellë vërtetimin me firmën e drejtorë që visa me rogën. e mi presim edhe letrën e zotris. Pa tjetër. Për t'i ardhur në ndihmë gjithmonë. Po, patjetër. Ndërkohë, zotë Kepi, çfarë kemi përgatitur sot, apo e kemi ezauruar? Ka që shpejt? Jo. E kemi. Mjeshtë të menqër të punës nuk ezauron kur. Okej, mirë, sepse Pa. jam shumë kuriozit të ditë çfarë kemi sot nga ana juaj. Pa. Kemi lënë 5 bëmë. 5 bëm radhën e Do kaluar. bëjmë sot 5 tjera. Po, patjetër. Aq minutë më jep nga 5 dhe nga 5. Patjetër. Po. Atëherë, Për t'ia zgjeruar edhe teleshikuesve, ne do të hidhemi tek ne njerëzit. do flasim përsëri. Njerëzit e mëndshëm, njerëzit që arritjet dhe suksese në kanë pas vetëm nga puna. Midis atyre është dhe Aleksandri i Madhi i Maqedonisë. Shkencëtarët dhe filozofët thonë që burimi kryesor i suksesit madh të Maqedonisë, të Aleksandrit të madh të Maqedonisë, është se ai ka pas mësues filozofën më të madh të kohërave, Aristotelin. Prandaj, Dalai Lama, një filozof, thot, përparimi i njerëzimit në pjesën më të madhe është në dorë të mësuesve. Shiko si vlerëson mësuesit. Po. Një filozof tjetër thot, kur vendosa që të shërbej shoqërisë, zgjodha profesionin e mësuesisë. Edhe kjo vërtetot edhe me këtë që Aleksandri i Madh u bë i madh se kishte një mësues të madh. E vërtet. Atëherë vazhdojmë me një tjetër. Me presidentin e 32 Amerikan, Franklin Roosevelt. I vetmi president që është zgjedh 3 herë në 3 mandate. Në vitin 1932
dhe në vitin 1945, se në Kushtetutën Amerikane ka një ligj, ka një nen që thotë, në kohë luftrash nuk bën zgjedhje. Filloi lufta e dytë botërore dhe ajo zgjodh. 2 vjet para se të plotësonte mandatin e tretë, në vitin 1943, ai u paralizua nga kamët. Me një mendje të kthjellët, me zgjuarsi fenomenale, ka drejtuar Amerikën jo të zakonshme, po atë të luftës dytë botërore nga viti 43-45. Dhe ka marrë pjesë në konferencën që është zhvilluar, ashtu i paralizuar Franklin Roosevelti, Winston Churchill dhe Josip Stalini. Super. Atëhere vazhdojmë tjetër. Tjetra. Ministri Izrael i luftës shikonte me një sy. Po. Më kujtohet një numër i estradës Durrësit Fadil Hasës. E shkurtuar nga puna dhe u shqetësua shumë më shumë i shoqjes se sa ky. Po. Edhe i tha, mos u mërzit grua, tha, se unë do shkoj dal invalid, tha, sepse kom i shok të syve, tha, që është mjek. Edhe shkoj ke mjeku, i thot doktori, po ne jemi shok, tha, para një javë takove të ishe i mirë, për doktor jemi qamet, tha, këtë javë, tha, unë së shof hiq, tha. Tha, a shef tjetë doktorët palatin 5 ka që shof, tha, doktori, unë së shofare. Ekstremi, halli për të marrë pension invaliditeti, që rasa jo të ralla, në mënyrë të kundërligjshme, me Moshedajanin, që ishe ministri Izrael luftës, se pak ishe me dësy në Izrael për të zgjedhë ministra, për të zgjedhë njeriu i punës, njeriu i Zoti. E vërtet. Atëhere, vazhdojmë. Jemi tek? Louis Pasteur. Louis Pasteur, biolog francez, ka jetuar 73 vjeç. Po. Është i 11-ti në 100 personalitet më të shuhur të botës. Po. 55 vjet ka punuar në laborator. Dhe mas 55 vjet pa ndërprerje me orë të zgjatura. Ai shpiku ilaçin kundër tërbimit edhe plasjes, që përdoret sot në të gjithë botën. Po. 73. Heqin 55 nga mosha 18 vjeç. Nuk është ndarë në laboratorit, me këmbgulje, dështonte, prap fitote, prap dështonte, prap fitote. Nuk është dërzuar asnjëherë. Po. Po. Atëherë vazhdojmë me presidentin e 43 të Amerikës, George Bush. Bush i madh dhe Bush i vogël. Të dy kanë ardhur në vendin tonë. Bush i vogël ka qenë më 10 qershor të vitit 2007. Po. Dhe përveç kësaj ka bënë një vizitë në fushkruj, ato fushkrujesit. I kanë bënë një pritje fenomenale. Madhështore. Ka dhe një bus atë. E vërtet. Ai miting. Aty në atë qytet çdo gjë mori emrin e presidentit. Bravo, të lumtë. Fushkruji u bë njoft në gjithë botën. Dikur u njoft kryen kohën e Skënderbeut, mas kohës Skënderbeut fushkruji është njoft me këtë. Dhe ai bëni një gjest që sa ka bënë në asnjë vend tjetër të botës. Po e runin ato, si që kanë rregullat. Po. Edhe i tha, unë do të shkel rregulloren, tha. Dole nga makina. Edhe u përshëndet prapë me fushkrues. U përshëndet, e vërtet është. Unë si harroj kur atyre, i kam patriotët e mi unë ato, se preza është përballë fushkrues. Po. Jemi tek e fundit. Po, a mund se më hongri shpirtin me këto sekondet i mu, po. Atëherë, do të përmend këtë të fundit. Po. Mbreti i Spartës. Sparta ka qenë një shtet i suksesshëm. Dhe e pyetën, cili është autoriteti më i lartë në Spartë? Po. Ai nuk u përgjigj që jam unë si mbret, por i përgjigj ligji dhe vetëm ligji dhe jo unë. Shikues nderuar, ju shikoni se sa llogarim kërkon kjo vajza punëtore për ta realizuar programin. Unë javën tjetër do të tregoj njerëzit punëtor në Shqipëri. Në Shqipëri. Po do të tregoj më shumë raste. Jam shumë kurioze.
Jam shumë kurioze për t'i ditur se cilët janë. Nga shumë profesionit do t'i tregoj. Patjetër, edhe do e pres me shumë kënaqësi. Do t'i jap shumë minuta për këtë punë. Patjetër. Zoti Kevi, unë të falenderoj. Edhe unë juve. Edhe unë juve të shikues të nderuar. Të nderuar teleshikues, ne ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj. Ne bashkë do takohemi ditën e hënë. Falenderoj shumë butik Donën e cila mundson veshjen time, Yuri Style për grimin. Bashkë miru takofshim.